Kjo e dieli kushtohet grave miroprurëse që morën miro, vajra dhe aroma për të lyrë trupin e Krishtit në varr. Këto grave përballen me faktin se Krishti, të cilin do ta mirosnin, ishte ngjallur. Gratë miroprurëse bëhen dëshmitaret e para të ngjalljes së Zotit Krisht. Ato me guxim e treguan këtë të vërtetë duke kapërcyer frikën e pushtetit judeik dhe atij romak dhe duke bërë apostujt e parë të përhapjes së lajmit të mirë se Krishti u ngjall. Këto grave me veprën dhe qëndrimin e tyre ndërthurën besimin, guximin, logjikën, ndjeshmërinë dhe vendosmërinë. Ato jetonin jetën e zakonshme, por në të njëjtën kohë dëshmuan se në të përditshmen njeriu zbulon të vërtetat e Perëndisë dhe shpëtimin e tij. Ngjallja e Zotit Krisht është realitet që largon frikën, stepjen, dyshimet dhe pasigurinë. Ngjallja e Zotit Krisht i mbush zemrat e besimtarve me gëzim, guxim, shpresë dhe qëndrueshmëri. Këto cilësi ndryshojnë jetën e grave miroprurëse dhe ndryshojnë jetën e çdo njeriu që beson tek Zoti i Ringjallur.